Ne aplikojmë gjoba prej ditës parë. Kemi ndosur një gjobë për maskën dhe qohet dhe ndjes se normalisht nuk do duhet të ishte subjekt i një komunikimi tillë presidenti Republikës, po qohet presidenti Republikës dhe flet për gjobën, për maskat, si shantazh ndaj lirive dhe drejtave të njeriut. Sepse për të që vetëm president i Republikës nuk është, nuk ka rëndësi fare. Asgjë tjetër, përveç se si të helmoj dhe të dëshpëroj popullin e vetë. Në mënyrë që pastaj, kur të vinë zgjedhje, të mbledh çatë mundet për atë SHPK-n e ti, të falimentuar dhe të degraduar nga helmi dhe nga dëshpërimi, ndërkohë që këtu nuk luhet. Imagjinoni mbretreshën e Anglisë të dalë edhe të thotë që gjoba për maskën, që në Britaninë e Madhe është nga më të lartat, është shantazh ndaj lirive dhe drejtave të grigjës sime. Imagjinoni të dalë presidenti i Francës, imagjinoni të dalë kancelarja, imagjinoni të dalë presidenti i Gjermanisë, imagjinoni të dalë presidenti i Italisë, në ndërkohë që sot gjoba në New York shkon deri në 15.000 dollar, 15.000 dollar për shkelje të rregullave të vendosura dhe për mos vendosjen e maskës aty ku maska tani më është detyruar dhe ku vetëm kur vrapon mund të heqësh maskën. Dhe po të kapi policia si vrapus që duke ecur, merr gjobë deri në 15.000 dollar. Në vendet e Europës shkon mesatarisht 1.000 euro. 1.000 euro. Dhe gjobat që shkojnë deri në ekstreme, si e ju thash, një çift që puthen në një park ku s'ka njerëz dhe han gjobën se nuk kanë të njëjtin adresë. Në këto vende përdoren si mjet disiplinimi represiv, sepse kjo është luftë, duam zuam ne, kjo është luftë, nuk e kemi zgjedhur ne, na ka zgjedhur. Si mund të qohesh të thuash shantazh ndaj lirive dhe drejtave të njerëzit? Si mund të bësh karshillëgje të tilla sikur je mbyll? Nëse në Shqipëri 3.000 lek, më shumë se sa një mjet represiv disiplinimi është një shtys për të rritur sensibilizimin. Se në fund ditës edhe kjo vlen. Dhe gjitha mjetet duhen përdorur.